Unë prefektit i cili ka uruar mirë se ardhje në fregatës turke, ndërsa ka vlerësuar kontributin e Turqis vetanërisht në investimet e realizuara në bazën e Pashalimanit. Falenderoj për vizitën që bëni në portin e Vlorës, në bazën ushtarake të Pashalimanit, që bëni në institucionin tonë. Hem Vlorë limanını, hem Durres limanını ziyaret eden birçok gemilerimiz olmuştu. Ka pasur vitet më përpara, anijet tona kanë vizituar dhe portin e Durrësit dhe atë të Vlorës. Tur dy fregata turke, ndërsa në ato të Durrësit janë përqendruar tre fregata.